in Albania. Një episod të parë me sytë e shpifosve të Tiranës e konsideron kryeministri Edi Rama një dokumentar të publikuar në Rai 3, ndërsa mohon kategorikisht të ketë komunikuar me drejtorin e televizionit italian përmes një telefonate të tërbuar, sikurse ka shkruar media e familjes Berisha në Tiranë. Në një reagim ekskluziv për Report TV, Rama thot se ka kërkuar një telefonat me drejtorin e Rai 3 për ta informuar për gënjeshtrën e gazetarit italian, i cili në dokumentar ka pretenduar se sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, Angela Gaci, nuk i ka kthyer përgjigje. Nuk ka pasur asnjë telefonat me drejtorin e Rai 3, po vetëm një kërkesë për telefonat lidhur me shpifjen më skandaloze të emisionit Report, një episod për Shqipërinë e parë me sytë e shpifësve të mirënjohur të Tiranës, dhe ku gazetari italian me një paturpsi epike jo vetëm që nuk publikoi në emision asgjë nga përgjigjet me shkrim të pyetjeve të tij, po me shkrim dërguar sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë, po edhe u shfaq në një kanal ujrash të zeza në Tiranë, ku foli për refuzimin e viktimës së tij për të dhënë përgjigje. Ndërkohë sekretari i përgjithshëm, i cili do të ngrejë padi penale për shpifsin, i është përgjigjur një për një me shkrim pyetjeve të tij në afatin e kërkuar prej tij në adresën e tij. Kryeministri thotë se episodi në Rai 3 i kujton vitet kur në mediat italiane shqiptarët cilësoheshin si vrasës e prostituta, ndërsa evidenton se gënjeshtra përgjoja një telefonat të tërbuar, edhe pse fshirë nga La Repubblica, vijon të mbetet në atë që Rama e quan syri i ujrave të zeza të Tiranës. Kërkesa për telefonatën lidhej vetëm me këtë fakt të dokumentuar dhe të tmerrshëm për një ekran që paguhet nga taksat e italianëve dhe që u angazhua në një episod të turpshëm baltosjeje të Shqipërisë, siç ndodhte në vitet kur në median italiane shqiptarët shfaqeshin vetëm si vrasës, trafikant, prostituta dhe hajdut, ndërsa Shqipëria, si foleja e krimit në Europë, kisha vite pa u skandalizuar me këtë qasje kriminale në emër të lirisë së medias, por e përsëris nuk pata asnjë telefonat të tërbuar me drejtorin e Rai 3, me të cilin munda të flasë krejtjetësisht vetëm pas gënjeshtre të radhës që kishte dalë edhe në La Repubblica, e cila e fshiu gënjeshtrën, dhe në syrin e ujrave të zeza të Tiranës, ku natyrisht për vetë natyrën e misionit e kanalit, gënjeshtra mbeti me shoqet e saj të panumërta në tubacionin e jashtë nxjerrjeve të armiqve të betuar të çdo suksesi të Shqipërisë. Emisioni Report në Rai 3 në Itali u transmetua të dielën në mbrëmje, ndërsa flet për marrëveshjen e migrantëve mes Shqipërisë dhe Italisë, e lidh atë me Angela Gacin, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, ndërsa vetë Gaci ka njoftuar padi për shpifje për gazetarin italian Giorgio Motola.